jemi duke folur për Hudin alayhi salam. Dhe siç e kemi zakon në këto ligjërata, pasi që flasim për rrëfime kuranore, në fillimin e të gjitha rrëfimeve të pejgamberëve të Zotit, sjellim ajetet kuranore ku flitet për to. Dhe na në mësimin e kaluar filluam të flasim për 10 ajetet në surën Hud, prej ajeti 50 deri te ajeti 60. Dhe përmendëm sqarimin e disa prej këtyre ajeteve që sot me lejen dhe ndihmën Allahut Xhelal të vazhdojmë me sqarimin e ajeteve që kanë mbetur derisa të përfundojmë e pastaj të vazhdojmë me sure të tjera ku përmendet Hudi alayhis salam dhe populli i tij. Mbetëm te ajeti 55 ku Hudi alayhis salam i tha popullit të tij fekiduni jami'an thumma la tunzirun. Gjithë ju më bëni kurthe dhe hiç mos pritni. Do thot Hudi alayhis salam u bëri këtë kërkesë, këtë ftesë duke e ditur se ata s'kan fuqi për mi bo kulli fardami Hudit alayhis salam. Andaj u tregoi edhe mburojen, edhe mbështetjen, edhe forcën në cilën ai mbështetet. Edhe kjo që e ka thonë Hudi alayhis salam është porosi që edhe ne duhet ta kemi vazhdimisht në akiden tonë, në vetdijen tonë, në edukatën tonë. Të gjitha momentet e vështira duhet i ballafaqojm në këtë formë. Çka u tha Hudi alayhis salam? Inni tawakkaltu ala Allah. Un jam mbështet Allahut dhe xhelal. E kush i mbështet Allahut? Allahu atij mjafton. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Ai që i mbështet Allahut, Allahu atij mjafton. Nuk ki nevojë ti për askën tjetër kur e ki Allahun me vete. Hiç, asgjë s'mundet me të ndihmu sa, domthon, kur e ki Allahun me vete. Askush për askën s'ki nevojë kur e ki Allahun me vete. E kjo të me qenë edukata jonë, që nejnë të gjitha rastet e vështira, do të e para dhe e fundi që na kujtojt është ti mbështetjen me Allahut. Nuk na duhet neve asë një krijesë. Fëmija kërë është i vogël, mendja i shkon të baba. Po duhet me mësua dhe fëmin, si e mësoj për nga meri sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Abbasin radiallahu anhuma, kër i tha, idha sa'el të fes elillah, o i dha stean të festejnë billah. Kur të kërkosh një qka, për Allahu të kërko. Kur të kërkosh ndim, dikon për Allahu të kërkoj. Kështu na du të mimësu fëmijët e tonë. Jo baba nona, jo migja daja, jo ky jo aj, jo, Allahu. Andaj Hudi a.s. e dha këtë porosë, inni të wakeltu ala Allah, unë Allahu të imbështetëm. Edhe kur unë jam imbështetëm në Allahu, krejt bota me konë më njonë, me dash me mbosher, nuk kanë mundësi me mbosher, nëse Allahu se ka caktu. Andaj i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbasit në vazhdim, wa alam anna al ummat law ijtama'at ala an yadruka bi shay'in lan yadruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Dije o Ibn Abbas, i vogël jeti, ama moje mend. Shefa, kjo është kështu gdhendet akida në zemrën dhe mendjen e muslimanëve, që në fëmijëri. Tha dije o djalosh, se nëse krejt bota bëhen bashkë, me të bot dam, me të dëmtu diçka, nuk kanë mundësi me të dëmtu me asgjë tjetër përveç asaj që e lejon Allahu subhanahu wa taala. Kështu të më konë akide. Edhe nanë të gjitha fortunat, të gjitha vështisit, të gjitha problemet tona, kështu na duhet me e ndje këtë fakt, unë i mbështetem Allahut, për balë të gjithve që më dalin për para. Edhe eci
nuk kam trem, nuk kam frik, nuk do psohem moralisht, nuk do psohem fizikisht, vazhdoj me të njëjtin elan, me të njëjtin energji, me të njëjtin vullnet, me të njëjtin forcë. As muhabetet e lajmeve, as muhabetet e odave, as muhabetet e shërbimeve, as muhabetet e njerëzve, nuk lon as një shenjë në mendjen, në zemrën dhe veprimet e mia. Pse? Inni tawakkaltu ala Allah. Unë i mbështetem Allahut. Kjo është, shife, dhe thot, i tha atyve, më bëni kurth, më spritni, s'ki qka e bënon. Hajde, mas i po më svidoni, urdo, zbatone kërstnimin tuj. Unë e mjaftën Allah. Ati i mbështetem unë. Rabbi wa rabbuku, i cilë është zotë jem, edhe zotë i ujë. Edhe ju, ani pse ju i bëni shirkë Allahu dhul gjelal, ata i dhujtar, nuk ka mundësi me bo asgjë pa lejen e Allahut. Andaj tha, Rabbi wa Rabbukum, Zotë jam që unë e besoj edhe si krijues, e besoj edhe si të vetmin merituas të adhurimit tem. Edhe, andaj, do të për mua kjo punë është e kryme se asgjë s'ka mundësi me ndodhë në gjithësi, pa lejen edhe do të pa përcaktimin Allahut subhanahu wa taala. Ama ju që besoni se përveç Allahut edhe idhujt dhe statujat kanë mundësi të ndikojnë të bëjnë dam apo të bëjnë dobi, edhe ju nuk keni mundësi me bo asgjë përveç asaj që ai Rab, ai Zot i jemi dhe juj nëse u jep leje. E tani mas kësaj parule, që du të më konë parula jonë vazhdimisht njëtë, filloj edhe elaboroj. Ma min dabetin illa hua akhidhun binasijetiha. Ska krijes, ska gjallëres, që ecë mbi tokë. Se dabë, në gjuhën arabe, dikush e përkthen si kafsh. Ka mundësi me pas edhe atë kuptim. Po, çdo gjë që ecë mbi tokë, quhet në gjuhën arabe dabë. Andaj, Allahu dhu gjera thot, se Hudi a.s. u tha atyme, ma min dabetin, illa hua akhidhun binasijetiha, gjdo gjallëres, që e të mbitok, bali i tyre është ndorë në Allahu subhanahu wa ta'ala. Është në komandën e Zotit. As kush, as gjës mundet me bo, nëse Allahu nuk i e pleje. Nëse Allahu nuk jam mundëson. Shifënë, subhanallah, me konë që na e kemi këtë akide në zemrat tona, në mendjet tona, ne kur njëherë nuk stresohemi, nuk shqetsohemi. Pa marë parasysh me qëfarë vështirësie valla faqohemi. Zemra jonë ngelet e qetë, ngelet stabile, nuk luhatemi na në parimet tona, nuk luhatemi na në veprimin tonë, vazhdojmë me plot entuziazm, me plot energji, me plot vullnet, me ecë drejt qëllimit, ajo është fitimi i kënaqësisë Allahu dhul gjelal. S'na nalë kur një sentë. Letjen ata miliona, letjen ata superfuqi, letjen ata me pas shumë pasuri, letjen ata pushtet. Asgjë s'ka mundësi kjo e atyre përballë këti të vekullit tantë të vërtet në Allahun subhanahu wa taala. Ka ndodhë mrekullira edhe ka ndodhë keramete me musliman të vërtet. Allahu i madhëshëm i ka përmend në Kur'an. Se me gjithë se ata kanë pas pushtetin edhe fuqin, s'kan mujt me shkatru kundërshtarët e tyre prej pejgamberëve dhe besimtarëve të devotshëm. Dikush ka mundësi me thonë hoqë, po dikën edhe kanë vrapi për nga mërë, është e vërtet. Dikën edhe kanë vrapi muslimanve të devoqëm, është e vërtet. Po edhe e vrasja për nga mërëve, edhe e vrasja e evlijave, ka ndodhë me lejen dhe caktimin Allahot. Se Allahu ka desh me të regu se, dikën Allahu e nderon këtë jetë duke e shpëtu nga zulumi zulumqarit, dikën Allahu e nderon këtë jetë duke e dhonë shahid lëkun. Se dyjet janë ndërime.
E para të nderon për me të bo model për besimtarët e dopt, që mbështetja e Allahut, Allahu të ruan edhe prej zullumit direkt të zullumqarit, edhe jeton gjatë për ta përcjell fjalën e Zotit, të tjetrin e nderon duke i dhënë shehidllokun, duke i dhënë jetë pa vdekje, siç i takon domethënë shehidit. Të dyjet janë nderime. Andaj, kur e kapën romakët Abdullah ibn Hudhafe Sehmiun, radiallahu anhu, atë e morën, është tregimi gjatë, shkurt, veç për me tregu se krejt ata mu mbledh me gjithë forcen që kanë, me desh me shkatru një besimtar, nuk kanë me mujtë me shkatru nëse Allahu se ka caktu. Edhe e morën Abdullah ibn Hudhafe Sehmiun me e djekë në vaj të nxehur me kush që ta praktisë islamin. Jo. Se jeta për besimtarin nuk ka kuptim pa iman. Edhe me gjitha ata duan të djegin me vaj të skuqur, të nxehur, përsëri është e pamundshme, me gjithë se dikan e djegin, po përshkak se ky rast është për të regu muslimani se dush me konë i mshetu në Allahun dhe Allahut të shpëton për të gjitha situatave të vështira, atër kur fillun negociatat me sti dhe mbretit romak bizantin në atë ko, tha, po nësi liron me mua dhe musliman, se ishte muhabeti kushti i fundit të puthish mbretin balë. Na kena me të liru, tha po, ma nëse i lëshon edhe të rëbruar i tjerë musliman. Edhe normalisht kërë edhe në Medine, pastaj, Omer radiallahu në tha, gjithë që honi, puthin balë, Abdullah ibn Hudhafe Sehmiun, sepse a i të regoj një heroizm të jasë zakonshëm, të regoj një iman të veçantë, edhe një menquri të madhe që pse a puthi balin mbretit Bizantin nuk bori ndonjë gabim të madhë, por ndërkohë u bë sebeb që këtë musliman që ishin të rubruar të ata të lirohen. Kështu ka me ndodhë për herë. Ose rasti i ati alimit që e burgosin edhe fusin Luanin e uritur në burgë, që me friksu edhe normalisht me hangër Luani atë. Vjen Luani veç i afrot edhe ullë të ajë. Nuk i bën asnjë send. E i thënë, a kishe frikë, tha jo. Veç me ndosha, qëfar dispozite fikore ka mesela jargës e Luanit. A hinë si kurse jarga e qenit, apo nuk hinë meselen e jargës të qenit. Qatë mesele e me ndosha, se nëse më prejk me jargët e veta, am priqet abdesi, as të priqet abdesi, apo si duhet me e trajtu problemin të. Kështu shembuj ka plot një historinë në islam. I kemi përmend kalumen, normalisht dhe nuk prishpun nëse përsëriten, edhe qëllimi nuk është këtu, mirë po me të regu se, krejt krijesat, krejt gjallëresat që janë bitok, janë nën komandën Allahut Gjelal. Edhe pse dushmani i islamit dhe i muslimanve donë mi përdor ata për dam të islamit dhe të muslimanve, kur donë Allahu mësë me i dhonë mundësin me përdor se në përdor. Pastaj është edhe një gjithë tjetër, e kjo pak është ma ndërlikume, që na shpeshe nuk e kuptoj, që Allahu i madhërishëm lënë dhe njëherë të bëhë ndë një fatkeqësie e madhe, por në këtë të rësi të veprimeve, ka një urësi që ai Allahu i madhërishëm e ka rendit. Edhe këta kocka që theme na, këta pjesëza, vinë edhe renditin njëra pas tjetërës edhe japin pasqyrën e plot të triumfit të islamit. Sot për shembull na gjithë themi, o hoxh, ti mundesh me forca dush për triumfin e islamit, ama rrethana që jeton musliman sot nuk japin isharete të mira për triumf të islamit. Sepse edhe me dije fetare jemi dopt,
edhe me shkencë jemi dopt, edhe me bashkim forcash jemi dopt, edhe me ekonomi jemi dopt, edhe me industri jemi dopt, edhe me forcë ushtarake jemi dopt. E si ka mundësi tash ti me na fol neve për triumf? Edhe kjo është pse sot për shembull në botë ka ofanziv të madhe kundër muslimanëve, ka shkatrim masiv të shteteve të muslimanëve, ka vrasje masive të muslimanëve, që me lënë këtë përshtypje, me kriju këtë pesimizëm të muslimanëve. Po gjallë, letë e kiti me folë. Ama, shife Sirin, shife Irakun, shife Jemenin, shife Afganistanin, shife Libanin, shife Libin, shife Egjiptin, shife Tunizin, shife Malit, shife Somalin, ku të shofsh, keq e ma keq. Edhe kjo është ai dëshpërimi që fatkesisht është një pjesë e madhe e muslimanëve, dhe sikur se dal nga dal ata po dorëzohen, edhe humbin vullnetin e rezistencës, edhe të vazhdimit të kryerjes së misionit të dëshmisë për këtë botën. Kjo është realiteti, ama nuk e kuptojmë na se me gjithë këtë, kur njëherë në historinë njerëzimit ka qenë ushtria, forca ushtarake, shkak i fitores. Kur njëherë kanë qenë forcat ekonomike, shkak i fitores. Kur njëherë ka qenë industria e zhvilluar, shkak i fitores. S'kanë qenë këto. Janë dy parametra bazike për fitoren e një popullit. Njësë njerëzimit. E para është besimi ose ideologjia. Kjo është e para. Fatmirësisht, islami që 15 shekuj është dëshmu me fuqin e çelikt që e ka për të rezistu krejt sulmet që ja bëjnë islamit, ja kanë bëhë dhe ja bëjnë islamit. Krejt. Dhe me mbet i pasër, i kulluar, si kurse ka qenë në fillimin e vetë. Elhamdulillah. E këtë e kemi na si musliman. Tamam, mendojmë na se u dobësu islami, u largu islami, a i këthejet ma fuqishëm. E kemi shembul Shqipërin, kemi shembulin vendet tona, kur mendojmë se mbaroj islami, u rikëthy dhe ma fuqishëm se ka qenë. Edhe në botën islami, shumë shtete njëtë ka qenë situata, në vitet 50, 60, 70, rënje drastike, që sot, elhamdulillah, që të krejtë shumë, ma më i se ka qenë. Po, pa marë parasysh, nasa e praktikojmë islamin si musliman, mjafton fakti se islami ka mbet ai i pari, ai originali i paprekun. Kurani, fisnik dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë para neve dhe elhamdulillah, çdo vjet, si të mos tani në të 2-3 dekadat të fundit, çdo vjet kemi punime të mëdha akademike që ne i kanë letësu kuptimin e pastër të islamit dhe nuk mendoj që mundet me ngel dikush në botë pa fuqi dhe pa aftësi për me kuptu islamin prej burimeve të veta. Kjo është forca e parë. Edhe këtë forcë na e kemi. Edhe ka me mbetë deri në kiamet. Islami i paprekun, i pandryshum. Kështë mërë krishterimin, është krejtësisht ndryshe për asaj që ka qenë verzioni i parë. Sot krishterimi që zbatohet s'ka lidhje me krishterimin e parë. Vetë kisha, për shembull, thotë se na e dimi se Isa a.s. s'ka lindë dhjetor, por e kena bo një lloj kompromisi me zvete dhe kemi caktu një datë. S'ka të ne kësi më apete, e dim se dim. Me hamendje. Të na feja, argumenti është Kurani, Suneti, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ato e përcaktojnë, domethënë atë që është e saktë edhe e pasaktë. Hebreizmi njëjtë, do thotë, nuk është në atë versionin e parë që ka qenë. Ideologji tjera, këtë kanë evolu, këtë kanë ndryshu, këtë janë transformu. Islami ka metë, dhe elhamdulillah Allahu që Allahu në çdo shekull, qënë djetarë të cilët e ri për të rinë atë
pastërtinë e islamit, kthjellësinë e islamit, fuqinë argumentuese të Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Si vërtetimi garancës që Allahu e dha për të rrit Kur'anin, që me te të rrunë edhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe tamam ti mendon se mbaroi vin ulemat me entuziazëm, me vullnet, me guxim, me sakrificë, me xhihad e përhapin detyrimin fetare. Edhe bën simbol i tejdidit, ripërtrijes së fesë si detyri e përhapur në mesin e muslimanëve. Kjo është komponenta e parë. Komponenta e dytë, e cila i garanton fitoren e popullit, është zhvillimi demografik, numri i madh i atij popullit. Na deshtëm apo nuk deshtëm, statistikat flasin që vetëm të muslimanët në botë ka natalitet. Edhe me gjithë se me miliona njerëz vriten prej muslimanëve, prej shekullin 19 e deri tash, me miliona musliman vriten, përsëri numri muslimanëve me natalitet është të rrit në mënyrë enorme. Kurset e tjerët është e kundërta. Statistika e fundit që fletë për Serbinë, ishte para 2 muajve regjistrimi, dhe mund ka përfundu muajin e kalu, janë minus 600.000 banorë për 19 vjetë. Edhe kjo ka me vazhdu. Tutena është e njëta, në Evropë është e njëta. Edhe njëra për arsyeve që përëndimin konkretisht Evropa në veçanti kryon të razira dhe lufta në vendet ndryshme, është njëra për arsyeve edhe kjo, nevoja për krahpune. Edhe na e vëreme, dimi këtë mos, se tritë tonë, këtë shkojnë në Evropë, dhe thotë, s'ka kush donë me shku në Evropë, e s'ka vend në Evropë. Bile, bile dhe o gjallartë në shkojnë në Evropë. Këtë, pse atë kanë nevoj për çdo gjë. Se janë pak, edhe normalisht për shkak se ata i kanë thyrë rregullat e Zotit, edhe komi kaplu dënimi Allahut. E tash, na e kemi këta dy komponenta. E kemi fenë, edhe e kemi popullin e ri, i cili ka entuziazëm, ka vullnet, ka guxim. Normalisht, shumë herë ka pak edhe për shpejtim. Ama kretë kjo është shumë normale për moshën e tyre. Ti me po një të ri, i cili ka një herë gabon prej guximit edhe nxiton, kjo nuk duhet me të habitë. Ti me pa një tri të vrapu, të nëzitue, nuk dush mu habit. Habitu nëse një plak vrapon edhe nëziton. Atëherë habitu. Ama i riu pëse nëziton edhe vrapon, kjo është shumë normal. E se kanere neve në roka e panika. Valla, ato djem të ri po ngutën, po gabojnë. Po ta mam të ri janë. Nuk është qudi me gabuat edhe mu ngutë. Ande është puna jonë, o gjallarve, është puna gjematit vjetër, ka mi marat të djem të ri, mi këshilue, mi a dhonë për vojën e vete, mi i përkranë punët e mira, mi i nalë kur gabojmë, ama jo mi i gjujtë ata se kemi nevoj na për atë kapacitet. E tash, na kemi rini. E rinia i zhvillon proceset e ndryshimit. Rinia është ajo që sakrifikon. Në luftat tona qërimtare në Kosovë dhe në Maqoni, kush ka qenë pjesë e ushtrive tona qërimtare? Pleshtë apo të rinë? Që ata tri që na theshin, valla, këta veç lafe kanë, janë shumë ngutshëm. Ja, këtë që ata i moshën rrath dhe brigadave tona shqirimtare. Mes me pas të rinit, jesë mund në shkurqom e po. Andaj, na i kemi këta dy komponent e bazë. Ushtria, armatimi, ekonomia, industria, janë gjëra të rëndësishme për zhvillimin e shteteve, civilizimeve, prandërive, ama nuk janë para përcaktuese, determinuese për fitoren në ballafaqim. Na e shohim edhe sot, një fëmi, konkretisht fëmi, me një gur, i delë përballë një tankës prej më të fortave në botë. Ku ndodha ajo? Palestinë. E çaj fëmi me guximin e vetë,
është e ndalë, jo sa e tenë kësë ka mundësi me mbytë, fëmin, ka mundësi. Mirë, po ka diçka që e nalat. Po këto, së është puna mu analizua mundët tenku me shkele dhe me shtifin, jo, sa është më rëndësi me kuptu guximin e këti fëmijës për më dalë për balë. Edhe kështu, në këtë luftat tona, dhe më thonë musliman që i kam bo në botë, rinia është ajo që ka bërë përsi për këtë vështirësi, edhe alhamdulillah, kanë dhonë kontributin, sakrificën që më ndryshu gjendja. Andaj, Hudi a.s. mi tha, ma min dabetin illa hua akhidhu minasjetiha, gjogja lejës bitok, është ndorë të Allahut aj e kurdis edhe e komandonat të, inna rabbi ala siratin mustekim, sepse Zotë jemi është në rrugën e drejtë, është në rrugën e vërtetësis dhe drejtësis. Rrugë e drejtë i ka dy komponente bazë, hakin dhe adaletin, dëvërtetën dhe drejtësin. Nëse duam na me ditë a jemi në rrugën e drejtë, atër shefe a i kejë me veti këtë dy komponente. A je i mështetur në faktet dhe argumentet e vërteta, dhe a je i drejtë, ka shi gjithve, edhe ka shi dashamirve, edhe ka shi dashakqive, edhe ka shi atyre që të duan, edhe ka shi atyre që të urejnë, edhe ka shi atyre që të përkrahin, edhe ka shi atyre që të kundërshtojnë, i drejt me të gjithë. Nëse se ki hakun me veti dhe drejtsin, ti nuk jetë tamam në rrugën e drejtë. Na si musliman sot, elhamdulillah, një pjesë e madhe jona e kanë kuptu hakun dhe mundohen me jetu me hakun. Ama të punë e drejtësis shpeshere, në kap i nati, në kap hidhnimi, në kap dëshira për hakmare dhe bëjmë padrejtësi. Bëjmë padrejtësi ka shi prindrëve tonë. Bëjmë padrejtësi ka shi grave tonë. Ka shi fëmive tonë. Fillimisht në rrethin e ngushtë. E më sëllasin pastaj, ka shi konkurences. Hoxha, ka shi vlautët i hoxhë. Ndovë, fatkesisht. Gjemati, ka shi vlautët i gjemati, që falem me një safë. E kap idhnimi, e kap hakmarja, e kap zilija, e kap gjelozia. Edhe, nuk mundet me përmbajt vetën e vetë dhe i bon padresi vëllahot vetë. E padresia, ndaj, jo mësë imame, mas ne mësë flasim, të dikosh me fetfa, gabume sigurisht, të dikosh pa fetfa, ma nuk e ka gajle pëse i bon padresi. A ne si musliman jemi të urdhnum, të jemi të drejt me të gjithë, musliman dhe jo musliman. S'kemi drejt dhe as kujt me qenë padrejt. Pse? Se padresia është errësirë. E në dhulme, dhulumatën një më në kjame. Se padresia është errësirë, në dy një në ahiret. Nuk qëtë selamet, nuk tjebë bereqet, nuk dimon. Andaj, Hudi a.s. mu tha, inë në rabbi ala siratin mustekim, Zotë jemë është aj që e ka trasu, dhe më e ka shqaru këtë rrugën e drejtë, edhe ne duhet vazhdem të ecim në këtë rrugë drejtë, dhe Allah i madhishem në qënë, në udhëzën këtë drejtë si pas asaj që na kërkojmë prej ti. Pas taj tha, fe in të wallow, fakat e blëktukum, nëse ata ja këthejnë shpinën kësaj ofertës që vadhash, letë merët vesh se unë e përqova amanetin. E kjo është një element shumë i rëndësishëm që është një përgjësi e madhe për neve hoxhallartë. Gjithë për nga mërë të Allah të kanë posë këtë gajle. E kanë që amanetin vend si duhet. Andaj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në haxhin lam të mirës, kër i mledhi muslimant në hutbe në Arafatit, masja e majtë i fjalimin e ti, qka tha? Allahum hel belekt. O Allah, unë kam frikë, e kam që amanetin në vend. Pas të e thot, umetit muslimanve, e kam që amanetin në vend. Ata gjithë njëzër i thënë,
نشهدو انك قد بلغت نايمي دشمتار سي تيكي چون وند امانيتين اذا نا ديمي سي الله مدرشم نوك يكا مر شبيت محمد صلى الله عليه وسلم پا چون وند امانيتين پا اسشارو جدو شكروين چه کا پاس نوي مي اسشارو پر اسلامت پيوتيا شمي راند اذا شمي فشتير پر مون سي هوج اذا پر جيت هوج اللارت اش كيو ne në këtë moshë që e kemi, ne në këtë hapsirë që e kemi, ne me këtë kushte që e kemi, a thu valë na e kemi qua manetin vend. Dhe nëse vjen me lekul moti me na e marë shpirtin, a do themi na, o zotë, unë e qova në vend amanetin si pas mundësive që kesha? Pikë pytje e madhe. Orma ishte cilje për gjigjeve të vetës, ama me atë që e shofë une, lënë shumë për të dëshiru. Nuk mendoj se ka një qasje aq serioze dhe aq me vullnet edhe elan të fuqishëm për shërbimin e islamit që nëse vjen me lekul moti me në moshpit në me qenë të knaqën me shërbimin që kemi bojë islamin dhe se e kemi qu amanetin konform në përputhje me mundësitet tona në vend dhe se nuk e milon asë gjë mangut si pas rëthonave, kushteve, mundësive që i kemi pas. Andaj tha fejnë të wallohu fakat e blakëtukum ma ursil të bihi. Këtë atë që në ka qua Allahu me te ju, unë e kumë qunë vend. Se kjo është detyra për nga mërëve, bëllikë ma unë zile i lejke, që e në vend atë që ta kemi shpalë, për hape, publikoje. E tash, po ka përsepi o gjallarët e gjemati. Ju gjemati e keni qunë vend amanetin, edhe ju keni përgjësi. Se kur fole për o gjallarët, ju disi ju erdhë mirë nukët. Se thëtë shuj se hoqa së përna përmen neve. Fakte është se përgjësi e por është e jona. Ama dhe ju si gjemat nuk keni pa përgjësi. Fillimisht e familja juj. Kini mi dhonë logari Allahu du gjelal. Ti e që bani familjes tënde. Edhe kime dhonë përgjësi për familjen tënde. A e kënë qunë vend amanetin e udhëzimit familjes tënde. Tush me përgatit përgjigjen, edhe ti nesër kime tek. Edhe ti ka me vetë Allahu, e kishe ti familje, kishe gruni, kishe fëmit. A e qovë amanetin vend. A i la ata si musliman pas teje. A i la që e falin namazin. A i la që e du në Allahun, a i la që e du në Kur'anin, a i la që e gjurë Ramazanin, a i la që e japin zeqatin, a i la që thrasin në thëmin dhe lëngë e keqë, a i la që bëjnë gjihadin. Ki me dhonë logari. Mas paku për familjen tëne, po pasaj normalisht, se islami nuk është pranë në hoxalarve. Gjithë na duhet me thirë në islam. Po përgjësit janë si pas niveleve të diturisë që kemi. Edhe na si gjemat kena me dhonë logari. Si kurse ne musliman këtë hoxalar dhe gjemat ta këshim dhonë maksimumin e asaj që mundemi, sigurisht se gjendje popullit tonë në veçanti do të ishte shumë me mirë. U jes të khlifu rabbi kaumen në gajrakum. E ju nëse, shifë në kjo është një element, shifë në lazni, kjo është, unë për veti kështu e kuptoj, është një kërsnim për neve. Nëse na e lona islamin, Allahut nuk i paksohet pushteti. Del dikush që adhuron Allah. Shive që ka ndonë në botë. Gjder që në mesin e muslimanve, një pjesë e tyre e braktisë islamin, po aq edhe ma shumë, për jo muslimanve pranën islamin. Do të ai pse la islamin nuk as islamin nuk u zvoglu e mo pushteti Allahut hiç e më hiç. Edhe nëse një musliman me emër e le islamin, me qindra dhe mijëra tjera pranojnë islamin. Nëse ki e kalon islamin se Zotën s'ka qenë musliman, veç emër ka pasë musliman. Ata që për pranojnë islamin tamam, me bindje dhe me jetësim të vërtet të islamit. Ama ti dëshme pas galeve të vetës. Andaj, Hudi a.s. tha, nëse ju ja këtheni shpinën kësoj ofertës time,
Unë e kam qunë vend amanetin, e kam përcjell mesajin e Zotit Dhulgjelal, për të cilin mesaj më ka dërgu Allahu të ju, e para, e dyta, u jes dhe khlif rabbi kaumen gajrekum, pas taj Allahu ju zëvendëson me popuj tjerë ves juve. Edhe kështu është të ndodhë. Islami dhe më thonë, merë forcën e vetë. Para më ndo, në një kohë të historisë islame, një fis që kanë qenë shërbetor, pas një kohë të shkurt, ata bohën mbretër. Më udheqë me islamin edhe me shtetin islam. Ska këtu, e me vit, abasit, selgjukët, osmanlit, nuk i dhijet ku shkon rota. Pse, nëse e letë, dikosh e mërë tjetëri. Nëse abitet mas dunjos njëni, Allahu jep tjetëri, që edhon Allahun ma shumë se sa dunjon. Ska lidhe qëfar kombi është taj. Edhe, kjo edhe me neve vlenë, nëse na nuk e mbajmë islamin, me dituri, me aktivitet, me veprimtari, me davet, Allahu na e merë neve, ja e pëtjerve. Se islami nuk trashëgohet si kombi, islami, nëse e pranon, bash musliman, e refuzon, ani se ki bavën musliman. Ani se ki bavën për nga mërët, si mos të pranosh, ftesën e ti në e të regum të rasin Nuhit a.s. Nuk i bën të bi kur qa. Pra që kak, u jes të khlif rabbi kaumen gajrekum, Allahu pasaj ju zëvenson me një popull tjetër përveç juve, si që ka qenë dhe më kërstim për ata, është kërstim edhe për neve. Majnë e fen, kujdesu një për fen, sakrifikoni për fen, letë ngellet feja gjëja ma e shtrejnë që e kemi. Asë shpirti, asë pasuria, asë gjë për komoditit se dhvote nuk është ma e shtrejnë se feja. Gjëja ma e shtrejnë që e kemi është feja jonë. Edhe nëse na nuk imit gatshëm me sakrifiku çdo gjë për këtë ma të shtrejnëtën, normalisht se kjo ka mu dopsu, ka mu të kur, dhe i se Allah të në e merë, e të ebë dikuj tjetër që është i gatshëm me trajtu si ma të shtrejnëtën edhe me sakrifiku çdo gjë për te. Pas e thëtë, uala të dhurru në husheja, e nëse ju e lidhni islamin, nuk i bëni damë Allah të asë gjë. Edhe kjo është shumë e saktë. Asë një herë, islami së është dëpsu për shkak se disa njerëz e kanë praktisë islamin. Janë bo murteda, rënegat. Hiqë së është dëpsu islamin. Rabbul Alamin edhe ma hiqë. Nuk, pra shkak më së mendo se ti mund është me dëmëzut. Janë do ateista, do qafira, me emra musliman, që edhe nga më kënina promovojnë kufër edhe kujtojnë se ata ashtu e dëmëtojnë islamin nëse e dëmëtojnë Rabbul Alamin. Për këndë razi. Ata vetëm të regojnë me ndjelecin e vetë edhe të regojnë pavlerën e tyre. Ama islami ngellet i rëndësishëm edhe normalisht Rabbul Alamin ngellet Zot i gjithë botrave. Mbret absolut i këtë krijesave. Inna Rabbi ala kulli shejin hafidh, edhe kështu e përfundon këtë ajet, ajetin e 57, thot inna Rabbi me të vërtet, Zot i im, është ajet që e ruan gjdo gjë. Ulemat kanë thonë, i regjistron fjalët e qafirave që i kanë folë. Edhe është e vërtet. Ajo që kanë ndodhë biset mes hudë dhe risëm dhe popullit të vetë, kanë ndodhë para sa viteve? Para mija viteve. Na kemi qenë atje? S'kemi qenë. Ama Allahu i ka rujtë. Edhe na sot i lezim. Ne i ka tregu neve. Po, i regjistron edhe fjalët e pejgamberëve. I rishon edhe fjalët e tona. Sontet na që jemi këtu në mëxhlis, edhe këtë që na e bëjmë për Allahun, edhe atë regjistron. Çdo gjë që e bëjmë, të mira apo të keqe regjistrohet. Edhe ruhet, arkivohet. Edhe do e shofish pa mungu asgjënte. Kjo është garancë për Allahut. Kjo është një kuptim. Kuptimi tjetër
është se Allahu i ruan robët e ti të mirë, si kurse këtë rast Hudin a.s. Ata ju kërcënun, kjo tha urna, bëj një kurset e ju e që i keni, i mështetëm Allahut, une kam përcjell amanitin e Zotit, çdo krijes, çdo gjallëres që është mbi tokë, është e kurdisën ose është e komanduar nga Allahu dhu gjelal, që që s'keni mundësi me mbosë qka do. Funi fundit, Allahu është e që i ruan robët e ti të mirë. Hafidh, ruajtës. Edhe tash nëse na besojmë se Allahu është ruajtës, i mirë, na s'ka kena më mërzit e më shqetsu. Që e më bështetja Allahut, që ishte pak më herët, ta sjell këtë fakt që Allahu më trujt edhe më kujdes për ty. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا أكور سكادي أفاتي që kishte populli Hudit a.s. disponim për të pranu ofertën e Hudit a.s. erdi vendimi Allahut për shkatrimin e tyre. Ama në gjejna Hudën vë lëdhina amenu ma. E shpëtuam Hudin dhe besimtar që ishin me te. Edhe kjo ka ndodhë, atëherë dhe ka ndodhë gjithmonë, Allahu është ai që garanton shpëtimin e atyre që ecin udhës e pejgamberëve. Andaj gaja dhe brenga jon është që na të vërtetojmë a jemi në rrugën e pejgamberëve të Zotit apo jo. Nëse jemi, mas e ke gaja se Allahu ka më shpëtu. Bi rahmetin minna, me mëshirën tonë. As kush Zotën, as në dunjo, as në ahiret nuk shpëton me forcën e vet. Me veprat e veta. Po shpëton me rahmetin Allahut. Gjithë ju e dini hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur tha: "Len yadkhul al-jannata ahadukum bi'amalihi." Askush për juve s'ka me hinë xhenet me punët e veta. I than: "Wala anta ya Rasulullah?" E as ti o i dërgoj Allahut? Tha: "As una." Illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi, përveç nëse Allahu më kaplon me rahmetin e tij. Andaj Allahu i madhëshëm me rahmetin e tij i shpëtoj Hudin dhe besimtarët. O ne gjejnahum min adhabin galidh dhe i shpëtuam ata nga ndëshkimi i ashpër i vrasht. Për të përfundu këto ajete në këtë ders, që ndes në arshëm me fillu, vazhdu me ajete tjera, o tilke adun gjahadu bi ajati rabim, ata ishin adi, që i këpam në disa pjesë të ndodhive, pasi u shkatrune u ndëshkun, ata ishin rebeluës, i mohuan argumentit e Zotit, edhe ishin të rebeluar kashi pejgamberëve të ti, dhe pasonin gjdo kryeneq, zulumqar, despot, inaqor, u utbi u fi hadhi dunja lanëten, andaj përshkak se mohimit të argumenteve Zotit dhe rebelimit kashi pejgamberëve Zotit, dhe pasimit të zulumqarve, ata i goditi malkimi Allahut në këtë dynja dhe malkimi Allahut në vajau me l'kijama, në ditën e kiametit. Ela inna aden keferu rabbehum, dijeni se adi e muhuan zotin e tëra, ela buoden li adin kaumihud, malkuar qofshin adi populli hudit. Kjo është fundi i tregimit. Kështu ka me qenë fundi i çdo tregimit. Mallkimi mbi popullin jo besimtar. Dhe shpëtimi pejgamberëve dhe besimtarëve. Edhe sot bota, me gjithë këto peripeci dhe vështirësi dhe përplasje, fundi ka me qenë i njëjtë. Shpëtim për pejgambert edhe besimtarët, realisht udhëzimet e pejgambertëve dhe ndjekësit e tyre dhe shkatrim për mohuesit e mësimet pejgamberëve, rebeluesit ka shi pejgamberëve dhe atyre që pasojnë, do thot, tiranat, zullumqarat, ata që janë largë rrugës Zotit. Kaç ajete në surën Hud, Zotën për shkak të këtyre ajeteve dhe kjo sure ka marrë emrin surja Hud, kaç flet për Hudin asem në këtë sure, normalisht vazhdojmë na
me sure tjera që vjojnë, në surën Mu'minun, kemi gjithashtu 11 ajete, ku flet Allahu Dhu Gjelal, gjithashtu për Hudin a.s., pas të kemi surën Shuara, Fusilet, Ahqaf, e kështu më radhë. Pra dhe këto ajete që janë në këto, që flasim për Hudin a.s., të këtyre sureve, do të mundohemi që të elaborojmë thjesht, jetojmë me Kur'anin, duke i zvërthy ajet pas ajeti, thjesht për të leju që bereqeti fjalëve të Zotit, depërton në mendjet tona, depërton në zemrat tona, depërton në jetën tonë, e na të lidhim edhe më tepër me Kur'an, e që Kur'ani të jetë pranverë e zemrave tona, pranverë në kuptimin që zemra jonë dhe mendja jonë vazhdimisht ka me prodhu mendime të mira, qëndrime të mira, vullnet dhe entuziazëm për të bëhë mirë, derisa të jemi gjallë e pastaj normalisht që Kur'an të bëhet ndërmjetësues për ne ditën kur dalim para Allahu subhanahu wa taala dhe shkak për fitu grada të larta në xhenet inshallah taala. Allahu i madhrishëm na dhash ditë të dobishme dhe vepra të mira, na dhash sinqeritet në fjalë dhe vepra.